Bismillahirrahmanirrahim. A dini sa njerëz gënjejnë rrajnë veç pse s'kanë burrni me kallzu të vërtetën? Dhe përmes gënjeshtrës mendojnë që dolën prej situatës. Në fakt, gënjeshtra është konopi, litari, i cili nuk është i lidhur askund lart. Në momentin që e kap, mendon që ke shpëtu, por bjen komplet me ta. Sa ma shumë që gënjen, qaq ma shumë i bjen që ti po don me u ngrit në litar, edhe kur bjen prej atje ma nalt, ki me ra ma keq. Gënjeshtra kurrë nuk është zgjidhje, sado që ti mundohesh me shpëtu vetveten. Pra, gënjeshtra të detyron me gënjeshtrën e dytë, e dyta me të tretën, se nuk mundesh me dalë prej situatës me gënjeshtra. Edhe në këtë formë, sa ma shumë që e zgat tu mendu që me dalë prej situatës, ti qaq ma keq ja bën vetit edhe rrëzohesh edhe e then qafën sa ma shumë. Çka me bo? Me e kallzu të vërtetën. Edhe nëse duket që ki me hup, e vërteta gjithsesi ka me të dërgu në shpëtim. E ke bo një gabim, kallzon. E ke bo një të keqe, tregon. Po ka pasoje, duhet me pagu atë kerrin që e ke gridh dikuj, edhe i ke kallzu unë ta kom dëmtu kerrin. S'ka problem. Nuk i bën, nuk i mshef senet, nuk i gënjen senet. Burrni është me kallzu të vërtetën. Prandaj Allahu xhelleshanuhu në Kur'an ka urdhnu: Ja ejjuhelledhine amenu ittekullahe wa kunu ma'as sadikin. O ju besimtarë, keni frikë respekt, bëhuni të devotshëm, keni frikë respekt për Zotin. Wa kunu ma'as sadikin dhe bëhuni prej atyre që janë të sinqertë, që kallzojnë të vërtetën, që s'rrajnë. Kunu ma'as sadikin. Bëhuni me ata. Pra, jo vetëm që duhet të jesh ti, po edhe të rrish me ata që janë të s'bën me nejt me gënjeshtarin. Ai të bën për vete, ai të ai të nxit me rrejt, pra shoqënia e keqe. Allahu ka obligu me e thonë të vërtetën, me qenë në radhët kush janë ata që thonë të vërtetën, janë pejgamberët. Kulil haqqa walau kana murr. Thuje të vërtetën, edhe nëse është e idhtë. Thuj, Allahu ka thonë, thuje të vërtetën, dëshmoni të drejtë edhe nëse është kundër juve dhe akrabave të juj. Muslimani ka burrni. Muslimani është trim. Muslimani i di pasojat e të vërtetës edhe pasojat e rrenës. Prandaj, shumë nga njerëzit shkojnë nëpër harame, bëjnë harame dhe mundohen me mshef. Besimtari kallzon drejt. Pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thonë alejkum bis sidq. Kujdes, thune gjithmonë të vërtetën. Sepse e vërteta të shpije në devotshmëri. E devotshmëria të çon xhenet, takvallëku. Edhe e kundërta, ijakum wal kedhib, kujdes nga rrena. Sepse ajo të çon në veprat haramit këqija. E veprat e haramit, fuxhuri, të dërgon në xhehenem, në zjarr. Duke u nis nga ky rregull që besimtari nuk gënjen, e thotë të vërtetën edhe nëse me edhe nëse mund të ketë pasoja, pa ai nuk i do pasojat e botës tjetër, ai don në këtë botë me u kry meselja me ta. Me dal faqebardhë para njerëzve, me ju kallzu botës se e, unë nuk muj me rre, unë nuk muj me mshef realitetet, ju thoni çka doni, ju mendoni për mu çka doni, ju veproni si doni, largoni, çka doni bëni. Që kjo është, unë jam i sinqert, unë kallzoj drejt, unë nuk rrej, unë nuk pështjelloj. Kab ibn Maliku, radiallahu anhu, kur nuk ka shku me pejgamberin alayhi salatu wasalam në betejën e Tebukut, kur është kthy Resulullah sallallahu alaihi wasallam me ushtri, kanë ardhur njerëzit edhe i kanë kërku falje Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Në mesin e tyre kanë qenë munafikët, kanë shku te Resulullah alaihi salatu wasallam edhe kanë rre, kanë gënjy, kanë thonë ja Resulullah, kum pas djalin smut, kum pas çikën smut, s'kum pas kafsh për me ardh, ka qenë bashkëshortja smut, s'u kum lënë fëmijët vet. Ja ka pranu arsyet pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe brendësinë e tyne ja ka lon Zotit. Ja ka lon Allahu xhelle shanuhu. Kab ibn Maliku e ka ni devotshmërinë, ka thonë ma mirë çka unë me rre, unë me rre, po nuk ndodh besimtari me rre, nuk ndodh besimtari me rre. Besimtari është trim. Besimtari edhe nëse është. Në pasojë nuk rren. U nis me shku te Resulullah sallallahu alaihi wasallam edhe po i thojnë do, ej, ku po shkon? Mos gabo mi kallzu drejt. Qyre, pejgamberi alaihi wasallam po ja pranon çdo kuj, domethënë pendimin, edhe ti rreje Resulullah sallallahu alaihi wasallam, pastaj mes teje edhe Zotit pendohu. I tha Kab ibn Maliku, kush Para se u te pejgamberi alayhi salatu i thanë kështu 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 filani filani filani. A tha ata janë munafika i ndivke i nivke Kabi. Wallahi mes me dhe Zotit Azza wa Jall nuk ka msheftësi. Çka e di Zoti kanë me ditë edhe njerëzit. Edhe shkoi nuk hyni në radhët e munafikëve, i kallzoi drejt, ishte idht, kishte pasoja. Resulullah sallallahu alaihi wasallam nuk ja fali. Tha çështjen tonë kom ja lon Zotit deri të zbret shpallje me kqyr apo të fal Zoti a s'po të fal. Kështu Kabit edhe dy shokëve të tij, pra historia në surën Teube është për ma detalisht, ju ngushtu dunjaja edhe çka ka në ta, edhe i bojkotoi pejgamberi alaihi salatu wasalam, edhe i urdhnoi krejt me i bojkotu me shok e me akraba, me familje edhe gratë e veta. Sa që thoshte Kabi, dilsha në oborr edhe në shtëpi as gruaja nuk i ka fol. Ju ka largu urdhën e pejgamberit alejhi salatu selam. Kështu ju ka ngushtu dunjaja edhe çka ka në të 50 ditë. Derisa prej shtatit qielli ka ardhë teubja, pendimi nga Allahu i lartësuar. Pse? Po nuk ka mundësi Zoti teston, po nuk ka mundësi i lartësuari xhelle shanuhu që është më i mëshirshëm se sa ti për ty me të lanë keq kur ti je i drejtë, kur ti kallzon të vërtetën. Prandaj Ulini me veten e juj. A jeni prej atyne burrave që, kur dilni para Allahut në ditë Kiametit, nuk kanë me ju zbulu rrenat e juja? Nuk e takon besimtarit mos me thanë të vërtetën. Prandaj, ky ders, kjo këshillë, një prej trimnive më të mëdha është me thanë të vërtetën. Allahu na bëftë prej tyre.